duke besuar në fjallën e Zotit Fyle, i cili deklaroi se këtë çështje bashkimi Europian do të ndjeki në vimësi, duke marrë në konsiderat gjendjen shumë të rënduar të grevistëve. Kryesia e shoqatës rishikon qëndrimin në lidhje me vazhdimin e grevës. Përsa më sipër, ne vendosëm ndërprerjen e grevës. Greva e uris dhe sakrifica jon arritën të sensibilizojnë opinionin publik në vënd dhe institucionet ndërkomtara, duke deklaruar se do të vazhdojmë luftën dhe përpjekje tona për arritjen e plotësimit të 5 kërkesave. Që në fillim kemi paraqitur 5 kërkesa, për të cilat ju jeni vënë në djeni. Të garantoj transparencë në numrin e të shkarkuarve nga administrata pas datës 1 tetor 2013. Të kthehen në punë të shkarkuarit me të patë të drejtë, të zbatohet ligji në punësit civil, të zbatohen vendimet e gjykatave, të merren përgjegjësit për shkeljet ligjore që janë bërë për shkarkimet në administrat. Në mbështetje të kësaj greve, na janë bashkuar dhe shoqata e punojësve të policisë, të larguar nga detyra. Gjatë gjithë këtyre ditve, ne kemi qenë të ngujuar në këto çadra në kushte teje të vështira. Por mungoi vullneti i qeverisë për të dialoguar me ne.